Mjalti dhe Ufulla. Ishin dy njerëz, fqinjë të njëri tjetrit. Njëri ishte mjalt, ndërka që tjetri Uthull. Pra që të dy ishin pronar të tregjeve të tyre. Dhe që të dy ishin afër me lokalet e tyre kushisnin dhe ushtronin veprimtarinë e tyre. Po për çudi, ky që ishte Uthull kishte shumë më shumë mishteri se ky që ishte mjalt. Dhe pronari i mjaltit mendoi që ndoshta është çmimi shumë i lartë dhe për këtë arsye nuk po shet shumë mjalt. Dhe një ditë vendosi që ta ul çmimin, ndonë se do të vijë më shumë mishteri dhe të blejë më shumë mjalt. Ai e bëri çmimin barabart me çmimin e Uthullës. Por pas një kohe vëreti që përsëri mishterinjt po shkojnë më shumë të blejnë Uthull sesa mjalt. Pas një kohe ai shkoi te fqinji i tij i cili po shiste Uthull dhe i tha: "Si është e mundur që ti po shet Uthull që ka aromë jo të mirë, që ka shije jo të mirë, pra që është e keqe në parim, ndërkohë që unë po shes mjalt, aroma e cilit është shumë e mirë, shija akoma më e mirë, mrekullueshme, por ti ke më shumë mishteri se unë, ndërkaq çmimin e kemi të barabart, çfarë po ndodh?" Ndërkaq pronari i cili shiste Uthull tha: "Unë shes Uthull me gojë të mjaltit, ndërkaq ti shet mjalt me gojë të Uthullës." Zemrat mund t'i përfitosh gjithmonë me fjalë të mira dhe me sjellje të mirë ndaj tjetrit.